Përshëndetje, shqiptarë kudo që jeni. Sot kam një thirrje për gjithë emigrantët kudo që jetojnë dhe punojnë. Kur filloni një punë të re, bëni shumë kujdes, hapni mirë syt atje te kontrata, se veç rregullave që ne duhet zbatojmë në punë, kemi dhe disa përfitime që asnjëherë nuk na i përmend njeri. Menaxherët rrinë shumë të qetë dhe thonë atje në zyrë mase nuk e marrin vesh kush janë përfitimet që kanë këta njerëz. Pse ndodh kjo? Se duke ata mos na treguar neve përfitimet tona, ne nuk i marrim ato, kompania ruan disa lek. Dhe kur kompania është mirë me buxhetin, këto lekët i kalojnë her pas here menaxherave si shpërblime. Kuptoni ju? Ky është gjithë sekreti. Prandaj, hapni mirë syt, lexoni me kujdes kontratën, edhe shkoni atje dhe i thoni menaxherit, a menaxherët ç'a e keni? Këtu në kontratë është shkruar që un kam disa përfitime dhe më takoj dhe do t'i marr edhe pikore se na han drekë dynjaja, si në Shqipëri, si jashtë shtetit nga do që rrotullojmë. I ka sa mbërtym unik.